arsye na rini dash parë sigurimi. Vallai, un tash i kam dorë. I kam gjithë atë vetë. Ajo. Ajo dokumenta të firmuar. Për të morë. Për të morë dokumenta, vallë atë. Të lutem afroni një shërbim të kartografisë atë në transmetim të një rrugë. Do të shoqësh tek drejtoria e Tiranës. Të lutem për dokumentat. Po. Arsye ndalimit vetë vetëm për. Ku e mora vesti? A kemë ndonjë fat të ikë shpejt e këtë fund jo? Alal dhe vetëm ti. Po pse pse ke futur me vetrin? Zoti pse ke vënë vlerën e lekut? Pse le ti të bash? Ja diçë po korrupton punonjësin e policisë. Ti cin se deta. A bin një patrull të kemi rast korrupsioni?